Oh, një mëngjes tjetër. Oh, jemi këtu. O, Zot i madh. Për mëngjes, jam Dogger Frank dhe ku është sepse është koha për të nisur në shtëpi. Okej. Okej, hey, mirë mëngjes Gary. Hey, Dr. Frank, mirë mëngjes. Si po ja çon sot? Edhe unë super, do nisim një tash për në shtëpi? Jam bërë gati, çfarë të bëj? Më mërziti për mua, ti bëju gati. Okej, do të pres për jashtë, okej? Okej, do pres, o zoti i madh, e kam pritur këtë moment shumë, shumë, shumë. Do shkojmë për jashtë të presim. Ja, Gary, do të shoh për herë të fundit Garyn. Okej, o, o zoti i madh, shumë, shumë jam i emocionuar tash. Oh, Frankel, ngadalësoje nga pakës. Ngadalësoje sepse paska një ishull tu. Ndale këtu pas kësaj pemës të madhe. Okej, super. Wow, Frankl, shiko çfarë ishulli është ky. Shiko ku kemi ardhur, Frankl. Oh, bo, bo. Frankl. Të shkoj pak të shoh. Çfarë është ajo? O, zoti i madh. Frankl, shiko. Çfarë është kjo? O, zoti i madh. O, zoti i madh, gjak. Çfarë është kjo? Është njeri, ka pasur njerëz këtu? O, zoti i madh. Okej, Frankl. Frankl, do shkoj pak të shikoj rreth e rrotull në këtë ishull çfarë ka, të vi përsëri, të premtoj. Okej. O, zoti i madh, çfarë mund të ketë këndej? Mos të ketë njerëz tjerë të gjallë, pa. O, zoti i madh. Gjak përsëri. Wow! Shikoje këtë! Gjak gjithandej! Po shikoj që këto njerëz të vdekur. Ndoshta... Oh, një shtëpi? Çfarë është ajo? O, zoti i madh. Sa frikë. O, zoti i madh, këto mund të kenë qenë ushtar ose nuk e di skllav apo nuk e di çfarë. O, zoti i madh. Zoti i madh, kam paska një shtëpi këtu. Çfarë mund të ketë? O, zoti i madh, shiko. Shiko çfarë krijesash. O, zoti i madh. Paska një shtëpi këtu e vjetër. Chest? Okej, do shkojmë brenda. Okej. Allentown. Oh, qenë ka Allentown. Unë çfarë mund të ketë qenë kjo? Okej, le të hapim derën. O, zoti i madh. Wow, kjo duhet të ketë qenë shumë shumë e vjetër, duhet të ketë qenë shumë shumë kohë më parë. Okej, s'un e çel këtë. Okej, do ta hapim chestin. Wow, gjithë këto kocka janë prej njerëzish. O, zoti i madh. Harta. Çfarë është kjo? Harta? Kërko për hartën, është fshehur në Allentown. Oh, ky flet për këtu, harta që nga fshehur këtu, përpara se ato ta kenë gjetur. Kush ato? M pikë L. Wow, tu vërtet, vërtet paska ndodhur diçka serioze, okej. Okej, nuk, oh, shikoj këtë. Okej, pas kemi shkallë këtu. Okej, do hipim shkallë, që kanë të thyera. Në Allentown do të jetë këtu një vend apo jo? Pas kemi një chest tu, okej, pas kemi ushqim dhe kompas. Do e marr kompasin për ushqimin. S'do marr ushqimin sepse mund të jetë prishur si të jetë. Oh, po, shiko, rotten flesh që nga prishur gjithë buk. Oh, golden apple. Këto s'besoj të jenë prishur, do i marr. Okej, ai tha në Allentown, po ku tjetër mund të ketë? Okej, do diçka të fshehtë këndej ose jo, nuk ka. Okej, do të qof pak këndej rreth rrotull. Çfarë pemësh? Shikoj. Pyll. O, zoti i madh. Çfarë duhet të ketë ndodhur këtu? Është shumë shumë e vjetër. Oh, çfarë pas kemi këtu? Oh, mos thot për këtu, ai se është fshehur këtu. Se ato nuk e kanë hunjtur mirë këtë, besoj. Sepse kur nuk e hunjt është thar, është thar mishi. Mishi. Është thar jeshili në fakt. Okej, le ta hapim njëherë. Okej, kemi këtu shovel. Oh, asgjë s'pas ka. Wow. Wow, pas ka një shpellë. Një shpellë sekrete besoj? Okej, le të hyjmë tu. Op. Oh, zoti i madh, njeri i vdekur. Zoti i madh, qenka një shpellë sekrete, pas ka edhe drita. Shoh se çfarë kemi këtu. Oh, zoti i madh. Oh, qenka është shumë shumë e frikshme. Oh, po, po. Oh, lava. Oh, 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 një chest. Okej. Do vendem këto kështu që vetëm të mos digjemi. Okej. Okej. Çfarë kemi në chest? Map njëshi. Okej, do i vëm këto këtu. Thesari. Thesari? Paska thesar. Thesari ndodhet në drejtimin e harkës 20 vis 30 metra larg. Okej. Harkës të Ender Chest besoj se thot ky. Nga kjo anë domethënë. Okej. Paska map këtu, okej, ja kjo është shtëpia këtu, këtu janë artat në këtë drejtim ku jam unë. Okej, do dal jashtë njëherë të shoh se a ka vërtet thesar, o zoti madh. Çfarë do të ketë ndodhur, ndoshta o zoti madh, nuk e di fare, s'e di, s'e di. O zoti madh, kur të t'i tregoj Frankly do të çuditet krejt. Okej. Arkat ishin të drejtuara nga kjo anë. Shkojmë nga kjo anë tash. Nga kjo anë, nga kjo anë. Wow! Përsëri ashtu paska. O zoti madh, përsëri. Okej, do ja hapim këtë. Okej, çfarë kemi këtu? Oh, po, oh, pas kemi shkallë. Zdripim një herë. Më poshtë. Oh, oh, nuk hapen do dyrë, do t'i them. Po kam bë me iron door që mos hyjnë. Kënde, okej, pas ka më shumë derë kënde. Okej. Shpresojmë të mos jetë ndonjë kurth. Mos të na vendojnë në kurth, o, pas kemi coal këtu. O, zoti madh chest. Dera e fundit, okej, të sigurohemi mos ketë ndonjë kurth këndej. Okej, super. Çfarë kemi këtu? Zoti madh, çfarë kemi këtu? Oh, wow, thesari! O, zoti madh. Thesari? Oh, ja. Pas ka një ashtu. Të vendem këtu, mos të na vi dikush. Okej, thesari, ja kemi. Na u desh luftojmë 50 vite me radhë për këtë thesar. Wow, ndoshta, wow, ato të vdekurit atje kanë qenë qejthushtar dhe kanë luftuar. Wow, në qoftë se biri im e gjen rrit familjen tënde. Oh, po unë nuk jam biri, më fal. Më pikle, oh, është i njëjti. Wow. Gjithë dhe thesar, është i gjithë joni. Okej, duhet të shkoj t'i them Dr. Franklit. O, zoti madh, dhe vendojmë tirt këtu të mos na vi askush tjetër, vetëm ne. O, zoti madh, Frankl, okej, do çuditet fare, o, zoti madh, është një mrekulli.